Spari i përshëndes të gjithë ministra që ishin në vizit në komunën e Ligovës. Vizita dhe qëllimi është që të thellohet që ka qenë një bashkëpunim i mirë fillt dhe do vazhdoj e ki bashkëpunim me qeverin dhe ministrat dhe komunat. Kështu është një vendim i bërë nga kretari Ali Ahmeti, që ishë ma herët kemi prun një vendim në kresin qëndërore. Dhe kjo tani është duke vazhduar dhe kemi bashkë bisedu për projektet e komunës e Likovës, ku ministrët do të japin atë të vetët, se është pranë me janë dy ministra këtu, dhe do vazhdoje bashkëpunimi dhe do të thellohet edhe më i mirë fillt bashkëpunimi mes komunave dhe ekzekutivit, duke i pas parasysh të shqirtojmë të gjitha projektet që ai tangon komunave tona, në veçanti komunën e Likovës, biseduam gjëre gjatë për projekte, kemi marë obligime si nga ona e komunës, po ashtu edhe nga ona e ekzekutivit, se edhe komunët kanë defektet e veta, dhe këto defektet duke bashkëpunu dhe duke bashkëbisedu, i eliminojmë dhe i zvoglojmë defektet tona, dhe që të gjitha këto gjëra bëhen për të mirën e qytetarëve të vendi që jetojnë në këtë vende. Kështu që për këtë punë përgëzoj ministrat tonë, mirë kapacitetin e tyre të shfrytëzojnë në të mirë të qytetarëve dhe e shfrytëzojnë në të mirën e qytetarëve, dhe kështu që ne të arrim sinimin tonë, ashtë që e kemi premtuar para qytetarëve tonë, bashkarisht, si Bashkim Demokratik për Integrim, të arrim dhe ta bëjmë ashtu siç e kërkojnë qytetarët tonë. Të dhënë ashtu siç përmendi edhe kryetari i komunës së Likovës, me vendim të kryesisë qendrore dhe me vendim të kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe arsyeja e dytë, domethënë duke pas parasysh se tani jemi në fund të vitit, pushteti ekzekutiv ose ministrat e Bashkimit Demokratik për Integrim deri në fund të vitit, deri me datën 30, duke filluar nga komuna e Likovës, sot do vazhdojmë edhe në komunën e Gostivarit, që bëjmë një analizë të projekteve të cilët janë të iniciuara nga kryetarët e komunave të Bashkimit Demokratik për Integrim, ngecjen e projekteve, ecjen e projekteve, lëvizjen e projekteve, ideve të ndryshme për inicimin e projekteve të reja. Sot filluam ashtu siç përmenda në komunën e Likovës, u përmendën disa projekte të cilët janë në ngjecje ku duhet kuptohet ndihma e pushtetit ekzekutiv, ashtu siç përmendi edhe kryetari, jo çdo herë pushteti ekzekutiv, jo çdo herë ne ministrat e Bashkimit Demokratik për Integrim i çojmë punët ashtu siç duhet, mirë po një lloj i kësaj bashkëpunimi, besoj që në vitin 2015 do ketë sukses më të mirë. Biseduam edhe për planin akcional të të gjithë projekteve për vitin 2015, kishte ide nga kryetari i komunës Likovës në resorin të cilin e ullheq unë në resorin e Ministrisë të Ekonomisë për shqyrtimin ose për analizën e një mundësie të re në komunën e Likovës për hapjen e një zone të lirë ekonomike, kishte domethënë edhe bëm analiza të resoreve të ndryshme, si që është Ministri Pushtetit Lokal për bashkëpunime rajonale të komunave të ndryshme, po edhe ato ndërkufitare. Kuptohet se ishtë mene edhe Ministri Arsimit, dhe thonë edhe në aspekt të arsimit u biseduam për projektet të cilet janë në ecje. Mendojmë se me një bashkëpunim të këtil, me një ide të këtil, do vitin 2015 BDI-ja do ketë, domethënë, rezultate më të mira dhe realizimi i projekteve, besoj se ata të cilët kanë filluar do përfundojnë dhe kuptohet projekte të reja do fillojmë të iniciojmë bashkarisht me pushtetin lokal. Ideja e këtyre takimeve është se bashkëpunimi mes pushtetit ekzekutiv lokal dhe ai legislativ harrova të përmend se kishim edhe tre deputet, domethënë të cilët ishin pjesëmarrës në këtë takim, është që të kemi përcjellje të gjithë projekteve dhe lëvizje se si ecë projekti, dhe në momentin kur do verifikojmë ose do shohim që ka ngecje të një projekti, me njëherë të marrët aksion dhe të zgjidhet ai problem. Ngecjet? Konkretisht në e përmendni se ta që ka pas diku në projekte ngecje? Absolutikisht, unë përmenda fillimisht, unë si Ministri i Ekonomisë, do më dhanë, jo gjdo herë
mund t'i realizojmë projektet ashtu si që kemi planifikuar. Kuptohet se inicimi i një zone ekonomike në komunën e Likovës ka qenë me ardhjen, domethënë si ministër unë, kuptohet se ka qenë kryetari komunës Likovës, ndoshta deri tani është dashur që nga Ministria e Ekonomisë të kemi plan aksional konkret, deri tani nuk kemi, mirë po sot në takimin u obliguam që në afat prej 30 ditësh kryetarit të komunës së Likovës t'i japim plan aksional konkret.